Në galerinë e artëve pamore Nikolet Vasija të qytetit të Durrësit është çelur ekspozita e 7 e kolonisë piktorëve, të ardhur nga treva të ndryshme të vendit, ku në krye të tyre ishin piktorët Kujtim Buza, Buron Kaceli, Pashk Përvathi dhe shumë të tjerë. Kanë qenë mbi 20 tablot ekspozuara nga ekipi i piktorëve pjesëmarrës, të cilët kanë sjellë kryesisht bukurinë breslënëse të periferive të kaltre të Durrësit. Piktorët kanë përzgjedhur të hedhin në telajo peizazhe të mrekullueshme të zonës, të cilat u ndoqën me interes nga vizitorët. Kjo koloni pikturë është mbështetur financiarisht nga një koleksionist pikturësh dhe biznesmen i Durrësit. Të veçantë në këtë ekspozit, kanë qenë dhe tablot plotar të freski të piktorit 84 vjeçar Kujtim Buza. Në këtë koloni kanë marrë pjesë dhe piktorë nga Kosova dhe Gjermania, të cilët janë vlerësuar për veprat që kanë realizuar. Në intervistat e tyre, piktorët kanë folur mbi organizimin e kësaj kolonie në Durrës, si dhe vlerën e veprave të ekspozuara. Kolonia e 7 i bëhet e piktorëve nga gjithë Shqipëria, tu ka dhe piktorë durrësak, por pjesët dërmuese janë të shpërndarë nga gjithë Shqipëria. Fillojmë që me profesor Buzën, që është 84 vjeç dhe akoma punon, është me fjalë është si një inspirim për ne më. Jemi përpjekur të sjellim një tufë rreth 40 punësh. Thash që jemi rreth 20 artist, këtu janë artistë shqyrë pikturën shqiptare, të ke filluar nga Nikolin Ivano, Pashk Përvathi, Buron Kaceli, Vanjo Vasili, e shumë të tjerë. Po këtu kemi edhe Selinin, është një skulptore që vjen me i copë mermer nga vendi ku Antonio Canova ka punuar njësër Venerash, apo Michelangelo Buonarroti, figurën e Davidit. Ajo s'jel kratë një shqiponje me mermerin e Karadhe. Kam ardhur nga Lindau i Gjermanis, special për këtë koloninë artit këtu në Durrës, në Shqipëri. Këtë radhë kam si edhe ngjyrat, unë i dua ngjyrë, kompozimin e ngjyrave dhe jam shumë, si da them, natyren e kam si pasion. Poezin kam pasion dhe andaj kam sjell dy pikturat bukura cilët janë për të parë, është edhe emri aty, por kam sjell edhe natyren edhe ngjyrat, të dyjat. Në këtë ekspozit janë vlerësuar shumë nga pjesëmarrësit për forcën e shprehjes për shkrimit të bukurive reale të zonës bregdetare edhe 4 tablot të piktores durrësake Shpresa Milaqi. Vizitorët kanë vlerësuar se bashkëpunimet me artistët shqiptar kanë ndikuar në pasqyrimin e resurseve natyrore të rajonit tonë bregdetar, duke ndikuar në kthimin e Durrësit për herë më shumë në një destinacion të preferuar turistik. Kolonia e piktorëve është kthyer tashmë në një traditë të veçantë kulturore edhe në këtë qytet.